Ky emision mundësohet nga Pepe Vajpeshku. Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt këtu në studio në infomagazinës Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutën në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar se nuk do të përdor muskujt e gjoksin për të rënuar murin në veri. Sipas tij kjo punë do të kryhet me ligj. Mustafa bashkë me kryediplomatin Hoxhe folën në konferencë të përbashkët. AKR dhe vetëvendosja janë gati për të bërë një koalicion në Mitrovic. Burimet klanit thonë se vetëvendosja do të ketë 9 kryetarin dhe 2 drejtori. Elita Demokratike e Kosovës në Mitrovic ka formalizuar prishjen e koalicionit me AKR-n në Prishtinë. Ministria e Drejtësisë Durata Hoxha deklaroi se korrupsioni nuk duhet luftuar vetëm për një javë, por gjatë gjithë vitit, ndërkohë Albulina Haxhiu nga vetëvendosja tha se korrupsioni në Kosovë është në rritje për shkak të sistemit të kapur. Ndërkohë në pjesën e bisedës sot në Infomagazin do të flet këshilltari i kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa, Bajram Gecaj, njëkohësisht zëvendës ministër i administrimit të pushtetit lokal. Edicionin e sotëm e nisim me kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa dhe me konferencën e përbashkët që ai e zhvilloi sot me ministrin e jashtëm kosovare Enver Hoxhe. Aty ku në plan të parë ishin raportin e ndërmjet Kosovës dhe organizatave ndërkombëtare, gjithsesi antarësimi në to, sigur se ishte edhe raporti me Aleancën Veriatlantike. Por pjesa kryesore e këtij zhvillimi ishte muri që po ndërtohet në veri të Mitrovicës nga pala serbe. Isa Mustafa deklaroi se nuk do të përdor muskujt e gjoksin për të rënuar murin në veri, por një gjë e tillë do të rregullohet nëpërmjet ligjit. Besnik Tahiri ka ndjekur këtë konferencë, ai na sjell detajet. Kryeministri Isa Mustafa bashkë me ministrin e punëve të jashtme Enver Hoxha të njëjtën ndole në konferencë për media. Dy qeveritarët u shfaqen për të folur për siç u tha të arriturat që janë shënuar në raportet e Kosovës me organizatën ndërkombëtare, si edhe në fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar. Por lajm këtu u bë deklarimi i parë Isa Mustafës për murin që tashmë ka zënë vend në bregun verior të urës së Ibrit. Ne s'do ta qesim gjoksin asnjëherë ose s'do t'i tregoj muskujt, sepse muskujt edhe gjoksin e çet ligj. Dhe ne do të vim situatë që të respektojmë ligjin, ose duhet të respektojmë ligjin në këtë aspekt. Ministria e Mjedisit është duke vepruar me inspektoratin e vet atje që të konstatojë gjendjen. Ndërkohë shefi i ekzekutivit foli hapur edhe për vizitën e tij në veri të Kosovës që zhvilloi javën e kaluar. Atje ajo i detyrua të marrë rrugë malore, pasi që për të shkuar nëpër magjistrale, serbët i kishin bërë barikadë për ta penguar. Unë nganjëherë në shtëpi time kur shkoj prej këtu, kur ka pas protestë ose kur ka pas qytetar, i kam pyetur se ka mund të shkojë në mënyrë që mos ballafaqohemi me njerëz, sepse nuk kemi nevojë që ne tash të krijojmë konflikte rrugës për të më arrit atje. Qëllimi jon ka qenë me shku në inaugurim, jo me u ballafaqu me qytetarë që për arsye të ndryshme, sepse ne s'mund të mshejmë se këto janë arsye të Serbisë që ata me çdo kusht dëshirojnë të krijojnë pengesa. Ndërkohë në këtë konferencë u shpalosën edhe lajmet që u quajtën të mira. Shefi i qeverisë tregoi se një ditë më parë erdhi një letër nga NATO. Aty sipas Mustafës, por dhe varësit të tij për diplomaci Hoxhaj, Aleanca Veriatlantike u shfaq e gatshme që të fuqizojë raportin me Kosovën. Prej sotit fillojmë të lëvizmi në mënyrë konkrete drejt integrimit të Kosovës në NATO dhe siç e përmendi kryeministri, letra ofron një raport mirëfillt mes NATO-s dhe Kosovës dhe një substancë të plotë të bashkëpunimit në mes të Kosovës dhe NATO. Hoxha ju kthye edhe një herë gardhit nga betoni në Mitrovic, duke thënë se kjo do t'i kushtojë Serbisë. Kjo politikë ka dështuar, por Serbia ka një mur politik në raport me Kosovën, që është mur politik i Bashkimit Evropian, pa njoftë Kosovën. Serbia nuk mund të integrohet në Bashkim Evropian. Ministri Enver Hoxha gjithashtu deklaroi se janë duke u bërë përpjekje maksimale që deri në fund të këtij viti të marrin edhe disa njohje për shtetin e Kosovës.
Ndërkohë, Ministri e Drejtësisë Durata Hoxha tha se korrupsioni nuk duhet të luftohet vetëm në këtë javë, por gjatë gjithë muajve dhe gjatë gjithë vitit. Ajo këto komente i bën në turizmin e organizuar nga koalicioni i organizatave jo qeveritare në javën kundër korrupsionit me temën shkalla e zbatimit të strategjisë kundër korrupsionit, ku kanë marrë pjesë shumë përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile, por edhe përfaqësues të institucioneve të Kosovës, kryesisht nga kuvendi, por edhe institucionet tjera të pavarura. Në vazhdim të ndjekim deklaratat kryesore, jo vetëm të ministres Durata Hoxha, por edhe të përfaqësuesve tjerë. Kam marrë masa të menjëhershme për rivlerësimin e infrastrukturës ligjore që mbulon këtë sferë, si dhe kam iniciuar procesin e plotësim ndryshimit të një sër ligjesh. Në këtë kuadër dhe në kuadër të kësaj strategjie, pasi kam dëgjuar edhe rekomandimet e shoqërisë civile, kemi iniciuar procesin e plotësim ndryshimit të kodit të procedurës penale, si dhe plotësim ndryshimin e ligjit për konfliktin e interesit, përmirësimin e të cilit e konsideroj si një nevojë imediate për shkak të rëndësisë që ka në definimin e qartë të raporteve ndërmjet interesit publik dhe privat. Dallim ky që mbetet vital për ndërtimin e një rendi demokratik dhe që ka për qëllim primar për kushtimin e zyrtarëve shtetëror në mbrojtje të interesit publik kolektiv. Ministrja përmendi ligjin ose projekt ligjin për parandalimin e konfliktit të interesit. Në qoftë se në këtë, unë nuk e kam parë këtë draft ligj sepse ende s'ka ardhur në Komision për Legjislacion, por në qoftë se në këtë projekt ligj nuk ndalohen zyrtarët e lartë që të bartin më shumë se një funksion publik, atëherë s'kemi bërë asgjë. Ne sot kemi zyrtarë të lartë që kanë 6 vende të punës ose 5 vende të punës, për këtë ndoshta mund të na flasë edhe përfaqësuesi i Agjencionit kundër korrupsionit, por dhe kemi 45% të popullsisë që janë të papunë. Në ndërkohë kemi zyrtarë të lartë që kanë 6 vende të punës. Si mund të jenë efikas këta në detyrën e tyre kur kanë 6 vende të punës ose 5 ose 3 e 4 vende tjera të punës? 23 ata akuzaj në shtru për krim të organizuar me pjesëpërdorim në detyrës zyrtare, për tyne 5 panderin akuzuar për krim të organizuar, 220 persona për pjesëpërdorim në detyrës zyrtare. Për këtyre të akuzave 15 të akuzave këta është prokuroria speciale, sepse numri më i madh i randë ka që kompetencë kësaj prokurorie, ndërsa 8 akuzave prokurori tjera. Hetimi ende gjenë 6 landë me 68 persona, e tyne 44 janë për krim të organizuar. Duhet të seklu ato se prokuroria nuk është e kapën, sepse në grupin e personave nivelit lartë kemi kryetar komunave, deputet, sekretar permanent, gjyqtar, prokuror, ministra dhe ish-ministra. Unë nuk e di cilë është nivel më i lartë nëse përfshin këto persona. Ne kthehemi edhe njerë politikës. Nisma për Kosovën ka arritur që të nënshkruajë edhe marrëveshjen e dytë të koalicionit për zgjedhjet për kryetar të komunës së Drenasit. Kështu kandidati i pavarur Gjavit Drenori ka nënshkruar marrëveshjen sipas të cilës mbështet kandidatin e Nismës Isa Xhemajlaj në këtë garë. Kjo pasi ofertës e kandidatit pavarur për kryetar të Drenasit Drenori është përgjigjur kandidati i Nismës Xhemajlaj që ka rënë në balotazh për të parin e kësaj komune. Këtë të njëjtë ata kanë nënshkruar marrëveshjen me anë së cilës Xhemajlaj zotohet se do të çojë përpara pikat kryesore të programit të Drenorit. Ai ka thënë se kjo është një marrëveshje shumë e rëndësishme për qytetarët e Drenasit dhe se pikat e saj kanë ngjashmëri me ato të programit të Nismës. Kurse Drenori ka thënë se ka pranuar një telefonat edhe nga kandidati i PDK-s Ramiz Ladrovci, që ka kërkuar që nënshkruesi i kësaj marrëveshje të jetë subjekti i tij, por Drenori nuk e ka pranuar ofertën e tij. Ai u ka bërë thirrje votuesve të tij që më zgjedhjet e 18 dhjetorit, pra në balotazh, të votohet kandidati i Nismës Isa Xhemajlaj. Mbrëm në Klan Kosova u fol për arritjen e një koalicioni në nivel qendror ndërmjet Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Aleancës Kosova e Re, mirë po sot ka reaguar kreu i AKR-s Bexhet Pacolli. Nuk ka asgjë konkrete për ndonjë koalicion eventual me AAK-n, përkundër që në media është publikuar një fotografi e bërë para pak çasësh në shtëpinë time ndërmjet liderit të AAK-s Ramush Haradinajt dhe mua, ka shkruar Pacolli. Ai ka shtuar se Haradinaj ishte mysafir në shtëpinë e tij dhe kanë biseduar për shumë gjëra, por për situatën në vend dhe për nevoja urgjente për ndryshim. Pacolli është shprehur se AKR është në procesin e brendshëm zgjedhor dhe para se të mendoj për koalicione, ai ka shumë punë për të bërë
në riorganizimin dhe faktorizimin e vetë. Por duket se AKR është gati për të bërë një koalicion tjetër, është lajmi i fundit që ka mbritur sot në redaksin e Klan Kosovës dhe ne fokusohemi rreth zhvillime në Mitrovic, aty ku shumë shpejt pritet që AKR të bëj koalicion me lëvizjen vetëvendosje pas ikjes Lidhjes Demokratike të Kosovës nga koalicioni që ishte deri tani dhe deri burimet klanit bëjnë me dije se vetëvendosjes janë ofruar 2 drejtori dhe pozita e nënkryetarit. Po ashtu ka patur edhe një komunikim ndërmjet në fakt gazetarët Klan Kosovës dhe përfaqësuesi televizjes vetëvendosje Faruk Mujka, i cili ka thënë se ka një gatishmëri për të bërë një koalicion, megjithatë, sipas tij ende pritet momenti i zyrtarizimit pra të një ujdia bashkëqeverise në komunën e Mitrovicës ndërmjet vetëvendosjes dhe AKR-s Agim Bahtirit. Lidhja Demokratike e Kosovës sot edhe ka zyrtarizuar atë çfarë mbrëmje ka paralajmëruar në Klan Kosova, pra prishjen e koalicionit me Aleancën Kosova e Re pas shkarkimit të drejtorit të tyre. Sot Lidhja Demokratike e Kosovës Dega e Mitrovicës, përfaqësuesit e tyre kanë ardhur në Prishtinë për ta bërë një gjë të tillë. Ndjekim kronikën e Vullnet Krasniqit. Erdhën në selin qendrore në Prishtinë. E nga këto kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës Dega në Mitrovic edhe zyrtarisht kumtoi lajmin e prishjes së koalicionit me AKR-n. Kryetari i kësaj dege Safet Kamberi tregoi disa nga arsyet pse vendosën ta braktisin qeverisjen lokale të Agim Bahtirit. Këto kohë të fundit ne kemi pa një gatishmëri jo të kënaqshme të zotit Bahtiri për të trajtuar këto çështje dhe ne kemi filluar këto mosfajtimet tona për shkak edhe tek menaxhimi i buxhetit, mirë po edhe te trajtimi dhe ndarja e buxhetit nga komuna ku kryesisht është tentuar që dikaster të cilët i ka udhëhequr Lidhja Demokratike gjithherë ta zvogëlon buxhetin dhe të mos ketë performancë të mirë, po përkundër kësaj ne kemi arritur që atje bëjnë punë të mirë. Veç këtyre mosmarrveshjeve, Kamberi tha se kupa u mbush me shkarkimin e drejtorit të arsimit në komunën e Mitrovicës, Pajazet Hajzerit, e që ishte emëruar nga radhët e LDK-s. Zoti Bahtiri këto kohë të fundit ka marrë disa vendime të cilat nuk i kanë konsultuar veçanti mu si kryetar dega ato dhe si nënkryetar komune, që kemi qenë edhe partner kryesor, mirë po ka marrë vendime të cilat në asnjë rrethon dhe asnjë formë semi informu ne. Bile me rastin e fundit rreth drejtorit të arsimit, këtë informat ne kemi marrë nëpërmjet mediave. Këtu tha se LDK e Mitrovicës do të ketë angazhime tjera. Vetmin rival politike konsiderojmë që kemi Partinë Demokratike dhe gjithë ky aktivitet do të zhvillohet në atë drejtim ku LDK-ja do të merret ekskluzivisht me aktivitetet e saj, që këto kohë të fundit ka pasur një aktivitet jashtëzakonisht ngjeshur edhe me forumin e Grus, edhe me forumin e rinor, mirë po edhe me fuqizimin e strukturave tjera në nivelin ndege. Para se ta përmbyllin konferencën, këtu u fol për kontributin që u tha ta ketë dhënë Lidhja Demokratike e Kosovës si partner i koalicionit me AKR-n në dobi të Mitrovicasve. Klan Kosova nuk ka mundur të marrë një përgjigje nga Bahtiri mbi atë se cili do të jetë veprimi i tij, tashmë kur ka humbur shumicën në kuvendin komunal të Mitrovicës. Vjen më tutje me informacione të tjera. Familjarët e të arrestuarve për sulm të konsullatës turke në Prizren i kanë dërguar letër ambasadës së Turqisë dhe institucioneve të Kosovës. Ata kërkojnë falje për veprimin e fëmijëve të tyre. Në letrën e dërguar ata thonë se nuk kanë asgjë kundër popullit turk. Sipas familjarëve të të arrestuarve, incidenti që ka ndodhur më 28 nëntori ka bërë të ndihen keq dhe nuk dëshirojnë që të politizohet në asnjë mënyrë, nga sa ajo çfarë ka ndodhur nuk përfaqëson në esencë atë çfarë ndjejnë për shtetin turk. Shtetin i cili siç thonë ata e ka përkrahur shtetin e Kosovës dhe vazhdon të përkrahë në çdo aspekt. Ne besojmë se fëmijët tanë kanë bërë një veprim të qastit, të pamenduar mirë dhe nuk kanë pasur asgjë kundër konsullatës turke. Komuniteti turk dhe mbi të gjitha shtetit mik të Turqisë, thuhet në këtë letër, ndërkohë të arrestuarit për sulmin e konsullatës turke. Janë arsyetuar sot para gjykatës se nuk e kanë ditur se cilin objekt po e sulmojnë.
Një person është vrarë gjatë ditës së djeshme në Prizren dhe sipas policisë rreth orës 16 e 15 minuta kanë pranuar një informat që në rrugën Kuksi ka patur të shtëna nga armë zjarri dhe se një qytetar është plagosur rënd dhe i cili është dërguar në emergjencën e spitalit rajonal në Prizren për trajtim mjekësor. Mirpo sipas mjekëve viktima nuk ka mundur të mbijetojë. Policia ka njoftuar se 2 vëllezër dhe xhaxhai i tyre kishin dalë në një livadë rreth shtëpisë së tyre për shtëna me armë zjarri dhe me vete kishin marrë 2 pistoleta. Gjatë manipulimit të pasigurt, dyshohet se i dyshuari me inicialet ESH i lindur më 1996 nga pakujdesia e ka shkrehur një plumb në drejtim të xhaxhait të tij, i cili rezultoi të ishte fatal. Trupi pa jetë është dërguar për autopsi, ndërsa i dyshuari është ndaluar në masën e arrestit policor. Sot është dita ndërkombëtare që shënon për të drejtat dhe liritë e njeriut dhe me këtë rast ka patur një konferencë të organizuar ku ka folur edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ka bërë me dije se në fakt drejtat e njeriut duhet të mbrohen më shumë nëpërmjet ligjeve që duhet të forcohen dhe të pasurohen edhe më tutje. Garantuesi të drejtave të njeriut është Kushtetuta e Kosovës. As ligjet nuk mungojnë. Mirpo këto mekanizma, sipas presidentit Hashim Thaçi, duhet të forcohen dhe pasurohen edhe më tutje. Ai këtë e tha në konferencën me temën të drejtat e njeriut dhe integrimi grupeve të marginalizuara në Kosovë, financuar nga USAID-i. Rëndësia e drejtave dhe lirive themelore të njeriut është vendimtare për të siguruar demokracinë dhe sundimin e ligjit në Kosovë. Nuk do të ketë demokraci të mirëfillt dhe sundim të ligjit nëse qytetarëve nuk u sigurohet respektimi, mbrojtja dhe zbatimi i të drejtave të tyre. Sipas tij, respektimi të drejtave të njeriut dhe grupeve të marginalizuara nuk është sfidë vetëm për Kosovën, por edhe për vendet e zhvilluara. Ndërkaq zëvendës ambasadorja e SBA-ve tha se Kosova ka shënuar progres, mirëpo vetëm ligjet sipas saj nuk mjaftojnë. Çdo shoqëri duhet të di se nuk është e pranueshme që të lihen jashtë rrjedhave kategori të caktuara, kur dihet se në shtetin më të ri në Evropë, më shumë se gjysma e popullatës është nën moshën 25 vjeçare. Konferenca e sotme duhet të shfrytëzohet si thirrje për veprim. Ajo vlerësoi dhe shprehu përkrajen për ligjin për liritë fetare, pasi sipas saj, ky ligj mbron të drejtat dhe do të luftojë terrorizmin. E gratë, sipas deputetës së Kuvendit të Kosovës Blerta Deliut, janë ndër grupet më të marginalizuara. Për të drejtat e tyre, Deliu tha se në vazhdimsi po hartohen ligje të mira, mirëpo problem mbetet zbatimi i tyre. Në qeverinë e Republikës së Kosovës që ka shumë pak ministre dhe që ne si graj me mundu vazhdimisht ta potencojmë, niveli lokal është ai që është njëri prej shqetësimeve më të mëdha tonat. Ka ende komuna në Republikën e Kosovës, cilat përkundër ligjit, përkundër obligimeve që dalin nga legjislacioni kosovar, nuk kanë ende në drejtoratet e tyre asnjë drejtorish grua. Mirëpo pjesëmarrja e ulët e grave sipas të pranishmëve nuk është vetëm në Kosovë, por në gjithë botën. Kjo konferencë u organizua në prag të shënimit të ditës së ndërkombëtare për të drejtat dhe liritë e njeriut. Këshilli i prindërve të Kosovës është i zhgënjur me rezultatet e testit ndërkombëtar të vlerësimit PISA, ku Kosova u rendit në 3 vendet e fundit botës. Edhe prindërit, sikurse edhe institucionet shtetërore komunale kanë pritur shumë më tepër nga ky vlerësim, i cili edhe pse në vendin ton aplikohet për herë të parë, rezultati është tepër shqetësues dhe tregon nivel jo të mirë të arsimit në Kosovë. Veçtjerash, Këshilli i prindërve apelon që ky rezultat i vlerësimit PISA të mos përdoret për qëllime të cilat nuk i kontribuojnë situatës nga kushdo qoftë, por gjithçka të jetë në kontekst të zgjedhjes së problemeve, kurse si ky proces të politizohet. Nëpërmjet kësaj komunikate, Këshilli i prindërve të Kosovës u bëri apel gjithë nxënësve që mos të dekurajohen për të angazhohen për mësimdhënie sa më cilësore, me shpresën që testi i ardhshëm do t'i gjejë më të përgatitur dhe me rezultate më të larta. Ndërkohë në shkollën e Minduraku në Prishtinë është rikthyer ngrohja pas 2 ditësh mungese dhe sipas drejtorit të kësaj shkolle, Agim Mexhuani, përgjatë këtyre ditëve nuk ka patur mundësi të ketë ngrohje në këtë objekt, pasi që ka patur mungesë të naftës, por se siç tha ai, mësimi është zhvilluar normalisht. Pas furnizimit me naftë, procesi mësimor u rikthye normalitetit dhe krejt kjo ka ndodhur për shkak se ka patur vonesa teknike të lëndës djegëse ose të naftës.
Vjojmë tutje me lajmet nga arena ndërkombëtare, shkojmë në Irak, atje ku si pasojë e një sulmi kanë humbur jetën 55 persona në qytetin e Kaimit, në fakt aty ku ka patur luftimin ndërmjet forcave irakiane dhe rebelëve dhe forcave terroriste të ISIS-it. Njerëz të vdekur shihen gjithandej rrugës. 55 persona humbën jetën si pasojë e një sulmi në qytetin Qajm, ndërta 12 gra dhe 9 fëmijë. Shumë njerëz kanë mbetur në ngërmadhat e ndërtesave të shkatruara, ndërsa qyteti është në kaos dhe i shkatruar i tëri. Zyrtarët në Bagdad nuk dolen menjëherë me një raport për ngjarjen. Por këtë e bëri Shteti Islamik, duke fajsuar forcat ajrore të Irakut për sulmin. Sulmi ndodhi pasi forcat irakiane janë të përfshirë në një fushat 7-javshe për të shtypur militantët e ISIS-it në qytetin e Mosulit. Lufta e ashpër mes këtyre të fundit dhe ushtarëve irakian nuk është ndalur në këtë qytet që kur Shteti Islamik e mori nën kontroll këtë territor. Shkutemi për spote publicitare, pas pak dojmë bashkë me zotin Bajram Gecaj, këshilltari kryeministrit Mustafa dhe zëvendës ministër i pushtetit lokal. Qëndroni më tutje me Infomagazin. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës në këtë pjesë dytë. Në pjesën e bisedës i ftuar është këshilltari kryeministrit Mustafa zoti Bajram Gecaj, njëkohësisht zëvendës ministër i administrimit pushtetit lokal për të diskutuar mbi një sër çështjesh aktuale që tangojnë skenën politike dhe skenën vendore pas një diskutim, sidomos duke e ditur atë çfarë po ndodh në veri të Mitrovicës tek pjesa e Urës. Zoti Gecaj, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës. Një mur i pa paralajmëruar, i pa planifikuar, po duke që do mbi në pjesën e veriut nëse i referohemi qëndrimit ose nëse i referohemi vullnetit të palës veriore ose dikuj tjetër që ka planifikuar. Si do duhet përballen me një situatë të tillë? Ne veç po përballemi, ju e keni dëgjuar sot kryeministrin që ka thonë që me këtë çështje nuk duhet të merrem me muskuj, po me ligj. Pra janë procedurat ligjore të cilat po ndërmirën. Dje kanë shku inspektorët e Ministrisë Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor, edhe gjithë e kanë dalë punën në këtë mur, po sa kanë marrë vesh që një gjë e tillë po ndodh. Edhe sot nuk ka pas ndërtime, pra puna është ndalë. Tani në ndërkohë ne kemi një delegacion nga Bashkimi Evropian që ka ardhur në Kosovë, edhe i cili është në diskutimet vazhdueshme si me institucionet qendrore të Republikës Kosovës, po ashtu edhe me institucionet lokale atje në Mitrovicë, mënyrë që të gjendet zgjidhja për këtë çështje. Mirë, si do mund të zbërthehet kjo çështje e muskujve dhe gjoksit? Për arsye se shteti i dëshmon edhe muskujt edhe gjoksin kur duhet. Po kur duhet, po paraprakisht ka procedura. Para se të ndodhë ajo ka procedura dhe unë besoj që ato ka zhvillohen. Ju e dini që në Bashkimi Evropian ka marrë përgjegjësinë për revitalizimin e asaj ure, në mënyrë që ura të lëshohet në funksionim në janar. Edhe unë po shpresoj dhe po besoj që ajo do të ndodhë. Për shkak të kësaj edhe nuk është vërejt puna e këtij muri, po sa u marrë vesh, Ministria ka shku atje, ka ndalu punën, edhe tash do të shihet se si do të veprohet. Unë nuk mund të flas për këtë sepse bisedimet janë në vazhdim. Është përgjithësi se në fakt është garantuar se Bashkimi Evropian se aty nuk do ketë mur, në fakt do jetë një urë e revitalizuar në formën siç është paralajmëruar më herët. Bashkimi Evropian nuk garanton se nuk do të ketë mur aty, po ka një marrëveshje. Edhe tani me Bashkimin Evropian, Ministria e Dialogut dhe Ministria e hapësirës planifikimit hapësinor janë duke diskutuar këtë çështje. Unë besoj se së bashku edhe me organet komunale atje, në mënyrë që të gjitha më e mirë e mundshme. Pra ju nuk e di fizikisht, e dini se si qëndron kjo puna murit. Pra është ura, pas urës me marrëveshjen e Brukselit është parapar një rrethrotullim. Edhe pastaj shkojnë 2 rrugë anash, sepse është parapar që ajo rruga ekzistuese që ka qenë përmes do të mbyllet, pra do të jetë rrugë vetëm për kapsor. Edhe tash në fillim të asaj rrugës për kapsor kjo ka ndodhur. Nuk është pra te ura në fillim të urës, por në fillim sepse kjo rrugë do të mbyllet edhe ashtu. Pra rruga ekzistuese me marrëveshje do të mbyllet, sepse do të hapen 2 rrugë anësore. Tash është ajo ai muri në
harmoni me marrëveshjen e Brukselit ajo, kjo është çështje të cilën ne ka e diskutojnë. Ministrja e dialogut së bashku me përfaqësues të Ministrisë së Planifikimit Hapësinor dhe unë besoj që sot ose nesër do të gjendet një zgjidhje për këtë çështje. Ka pasur komunikim me kryetarin e komunës së Mitrovicës së Veriut për të marrë shpjegime se çfarë është ai muri. Kanë pas komunikim këta. Këtu po ju them që edhe sa po flasim, këtu bisedimet ka vazhdojnë, edhe sot u besoj edhe nesër derisa të gjendet zgjidhja. Cili është roli i ministrisë në fakt që ju jeni si zëvendësministër, Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal në një situatë të tillë? Ai ne përfshirë edhe ju? Jo, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal merret në çështjen e komunave, merret vetëm me çështjet me të cilat nuk merren ministri tjera të linjës. Nëse ajo është në kompetencë të ndonjë ministri tjetër, ju nuk jeni të përfshirë në një situatë të tillë. Zoti Gecaj, shumë komente dhe shumë shqetësime lidhur me një mur që po tenton të ndërtohet në pjesën e Veriut të Mitrovicës dhe shumë dyshime nëse qeveria e Kosovës, pjesa ekzekutive, ka forcë ose ka kompetencë të ndërhyj atje. A ka pushtet qeveria e Kosovës edhe në veri të vendit? A ka pushtet që në një situatë potenciale, po që kështu, shkoj dhe të ndërmerë masa atje? Shqyqoni, tash po flasim prap po kthehem te ajo tregimi muskëve. Unë po ju them që ne, qeveria e Republikës Kosovës, deri në vitin 2013 nuk ka pas fare qasje në veri. Ndërsa sot ka shumë. Ne kemi në kontrol doganat, ne kemi kontrol policinë atje. Policia është në nëzgjirin e përgjithshëm të policisë e Kosovës. Pastaj tash shumë afër jemi që kjo të bëhet edhe me gjyqësorin. Mbrojtja civile është shumë, pra nuk ekziston më. Ne si Ministri Administrimit të Pushtetit Lokal, zyrtarët tonë vazhdimsi udhtojnë ato, edhe une personalisht. Sarë kam punë, shkojnë në gjitha të pjesë të veriore. Pra, zakonisht ju blokojnë rrugën. Qasja po rritit. Ajo është çështje tjetër. Mu jo. Kjo ka ndodhur në vizitë. Po do i kthehemi edhe asaj. Do i kthehemi edhe asaj. Deri sot nuk kam pas problem. As zyrtarët edhe të nivelit matull të Ministrisë Qeverisë, Ministrisë sonë nuk kanë pas probleme të tilla. Pra, qasja po rritet në veri. Nuk është e kënaqshme, përshka edhe ekziston dialog. Pra, po të ishte situata kënaqshme, nuk do të kishim dialog të ndërmjetësuar me Bashkimin Evropian. Po unë besoj që janë bërë hapa shumë të mirë edhe të suksesshëm në këtë drejtim, edhe besoj që në vitet në vazhdim kjo vetëm që do të thellohet. Do të thellohet dhe do ketë, në fakt, nëse do duhet përdorë edhe forcën, qeveria e Kosovës do ketë mundësi ta bëjë një gjë të tillë. Shqyqari, përdorimi e forcës vërtet është mjeti i fundit që duhet të përdoret, sepse ju po flisni për përdorimin e forcës ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës. Jo ndaj qytetarëve. Po qytetarët ata ndaj një ndërtese që ndërtimi që është i paligjshëm. Aty them ne po themi që nëse do të veprohet me fuqinë e ligjit, jo me fuqinë e muskave. Ashtu ka thonë sot kryeministri edhe ashtu është ka veprohet. Pra jeni në bisedime të shifet se vërtet ky muri a hyn në kuadër të asaj marrëveshje që kem pas në Bruksel apo jo. Nëse nuk hyn, atëherë ai muri do të rrezohet. Po ajo varet nga rezultati i bisedimeve që janë në vazhdim e sipër. Ju thatë se po ndërtohen ura, natyrisht qeveria e Kosovës ka pasur këtë qasje, po ndërtohen ura për të komunikuar sa më shumë me qytetarët, natyrisht edhe serb të Verit, por ja po ndërtohen mura. Është ky rezultat mbase i komunikimit ndërmjet partnerëve të koalicionit, zoti Gecaj, në fakt ndërmjet komunikimit edhe me listën serbe, e cila së fundmi ka qenë shumë bllokuese. Jo, shqyqone, unë nuk mund të them që ky muri është rezultati i asaj. Ne kemi komunikimi ndërprerja vërtet e pjesshme e komunikimit të listës serbe me institucionet e Republikës së Kosovës ka rezultuar për arsye krejtësisht tjera, pra nuk ka të bëjë fare me çështjet e ndërtimeve që po ndodhen rreth asaj ure, duke përfshirë edhe këtë muri. Pra ju e dini që kjo ka ndodhur atëherë kur është aprovuar ligji i Trepshës, edhe ajo është arsyeja pse lista serbe ka dalë nga. Kështu që nuk besoj që kjo ka një sër arsyesh në fakt lista serbe që refuzon ta bëjë. Por është muri produkti i listës serbe, është muri produkti i Beogradit. Shqyqari, tash ne duhet të shohim se produkti kuj është. A është produkti i komunës, sepse ju themi që për ndërtimet komunale në gjitha komunat është përgjegjëse komuna. Në gjithat ka një procedurë ligjore që duhet të zbatohet, për shembull duhet të ketë plan urbanistik i cili është i aprovuar nga Ministria përkatëse.
Pra nëse ka klarifikime të tilla, atëherë ajo hyn në kuadrin e kompetencave të komunës, sepse ne nuk kemi dëgjuar asnjëherë që dikush ka kundërshtuar pse është ndërtuar një mur, një ur apo një diçka në komunat e Republikës së Kosovës, sepse është kompetencë komunale. Megjithatë, ka procedura ligjore, edhe kjo është ka shiqohet se ajo në zbatua apo nuk në zbatua ato procedura. Mirë, e përmendet vizitën e kryeministrit Isa Mustafa në veri të vendit. E përmendet ju? Jo, po thëmë, kur e komentuat unë bëra pyetjen, sot e ka komentuar edhe vetë Mustafa në konferencën për medje, dhe kur flasim për pushtetin në veri, pushtetin e qeverisë e Kosovës, sikur ajo blokado, ai barikadim me i qytetarëve sërb e dëshmon në fakt se qeveria e Kosovës nuk ka pushtet në pjesën veriore të vendit. A pajtoheni me këtë konstatim, zoti Gecaj? Jo, unë i thash më herë që ka, i përmenda disa arsye pse vërtet, i përmenda disa arsye pse ishte një zhvillim radikal. Qeveria e Republikës Kosovës ka pushtet edhe në Prishtinë. Megjithatë ju e dini që në Prishtinë Parlamenti i Kosovës është sulmuar gaz në sjellës, qeveria e Republikës Kosovës është sulmuar me koktejl Molotovi. Pra, edhe pse ke pas pushtet Prishtinë, ne kemi qenë të sulmuar. Pra, nuk do të thotë që një pjesë të disa qytetarëve të Republikës Kosovës apo të veriut atje dalin e bllokojnë rrugën që vërtet nuk po shtrihet autoriteti. Pra, njerëz të pakënaqur ka edhe këtej edhe anej. Atë ditë ju e keni pa që ka pas një mas shumë të vogël njerëzve të cilët e kanë bllokuar rrugën me disa kamiona, duket që ka pas edhe disa automete tjera, sepse nuk kem kaluar atje, kem pa vetëm në media. Policia, e cila është përgjegjëse për sigurinë e kryeministrit të Kosovës, ka ardhur konkludim që më mirë do të ishte që të shkojmë për rrugë anësore, se sa... Ju keni qenë vetë atje, bashkë me kryeministrin, ishte mundimshme ajo? Jo, s'ka qenë mundimshme, ka qenë një rrugë alternative bashkë e lezetshme nëpër një pjesë shumë të bukur të Republikës Kosovës. Ne kemi shku... Keni mësuar shtigje të reja? Po, unë jam një lloj bjeshkatare, vërtet, sepse kur kam qenë fëmijë, thuja 4 muaj kam dalë bjeshk, kështu që mu ka pëlqy bashkë shumë, më kalon përshtypje sepse ndoshta kush do të kisha pas rast ta shoh atë pjesë të Kosovës. Mos ndoshta do e dini gjithë gjeografinë e pjesës veriore të vendit, kur do duhet në të ardhmen të shkoni atje për arsye se të qasjes në fakt edhe të mos pëlqimit serbëve. Unë besoj që gjitha këto tensione në të ardhmen do të ulen, edhe ne vërtet do të kemi qasje të lirë në gjitha cepet e Republikës së Kosovës, po ndoshta në të ardhmen nuk do të kemi mundësi të shkojmë këtyre rrugëve, sepse rrugë tjera do të jenë të lira, kështu që ka qenë një përvojë. Do i shpeshtoj kryeministri Mustafa vizitat në veri? Po shiqani, kryeministri Mustafa ka shku në shtetin e vetë, në vendin e vetë, në Republikën e Kosovës, i ftuar nga një organizat, një aleancë mike, pra ka qenë Kvori, i cili ka ftu kryeministri Mustafa kapacitet zyrtare, që të vizitoj atë pjesë, ne kem shku, kurdo që të paraqiten nevoja tjetër herë që kryeministri të vizitoj atë pjesë, ne do të bëjmë, ne do të dëshirojmë që kjo të ndodhë me një bashkëpunim të plot me të gjitha strukturat e Republikës së Kosovës, duke përfshirë strukturat lokale, po do të shohim se si do të rrjedhin gjanat me ta. Në fakt, një çështje që ndërlidhet mbase me një situatë të tillë në veri, pas një diskutim është edhe dialogu ndërmjet Kosovës edhe Serbisë që po zhvillohet në Bruksel. Zoti Gecaj, mendoni se gjitha këto zhvillime mund të ndikojnë ose mund të kenë implikime në dialogun që po zhvillohet atje, marrë parasysh edhe deklaratave destruktive nga zyrtarët e Beogradit, sidomos nga zoti Gjurić së fundmi. Jo vetëm për vizitën e zotit Mustafa, por edhe për çështjen e urës, edhe për çështjen e murit, edhe për gjitha këto. Po shiqani, tash arsyeja kryesore pse jemi në dialog, mu është bukja qasja në pjesën veriore. Pra, ne jemi në dialog, as nuk kemi për inatit Serbisë, as për qeft Serbisë. Dialog jemi për shkak të interesit nacional të Republikës së Kosovës. Unë e thash në fillim të kësaj interviste që ne për mbi 13-14 vite nuk kem pas fare qasje. Është marrëveshja e vitit 2013 që dal nga dal na ka siguru këtë qasje. Ne ende nuk kemi arrit atë që ku duhet të arrim, megjithatë ka përparime. Tash ju do të shihni që më 15 dhjetor ne do të kemi kodin telefonik të Republikës së Kosovës. Pra, gjitha këto përparime janë për shkak të këtij dialogu. Edhe ne besojmë që dialogu është shumë i rëndësishëm, por nuk e besojmë vetëm ne atë, e besojmë edhe Serbia, sepse është edhe në interes të Serbisë, sepse rruga edhe e Serbisë, edhe jona drejt Bashkimit Evropian. Po pse atëra ato deklarata,
Unë besoj që shumë prej tyre janë për konsum të brendshëm politik, sepse nuk është e lehtë për një shtet si Serbia, i cili Kosovën në kushtetutën e tyre konsideron pjesë të shtetit të tyre, që me ta të negocioj për çështje shtetërore. Pra, kodi të jetë kod shtetëror, pa marrë parasysh se si është marrë e mënyra, si procedurat cilat është marrë, ai do të jetë kod shtetëror i Republikës së Kosovës, edhe për një vend i cili e konsideron këtë pjesë në kushtetutën e tyre si pjesë të shtetit të tyre, pra nuk është bashkëpunë e lehtë që të ecet në këtë proces. Nuk është e lehtë as për ata, po nuk është e lehtë as për neve. Jo keni pa gjitha sulmet që i kemë vazhdimsi nga opozita në lidhje me këtë dialog. Po, opozita po kërkon edhe në fakt rivendosje ose rishtrirje, po e quaj kështu, të formatit të dialogut ose të ekipit. Ka patur kërkesa vazhdimisht se duhet të ketë ndryshime aty. Së fundmi ka patur kërkesa edhe nga pjesëtarë që janë vetë të koalicionit, në fakt që vetë zonja Tahiri të zëvendësohet me dikë tjetër. Mendoni se ekziston mundësia për një gjë të tillë? Po shiqoni kryeministri Mustafa që nga fillimi ka bërë thirrje të gjithë pjesëtarët e opozitës që të jenë pjesë e dialogut. Edhe ne ende jemi të hapur. Ju e dini që më herët opozita ose ka marrë pjesë ose ka qenë konstruktive. Për shembull, mandatin e kaluar, Aleanca për Adhurimin e Kosovës ka pas përfaqësuesin e vet në dialog, pra Blerim Shari, i cili atëherë ka qenë nënkryetari i parë i Aleancës, ka qenë pjesë i dialogut, pra ka qenë koordinator, edhe atë funksion ende e vazhdon. Po jo si përfaqësuesi Aleancës për Adhurimin e Kosovës, ndërsa Lidha Demokratike e Kosovës si parti konstruktive ka bashkëpunu në çështje të cilat janë të interesit shtetëror, pra të interesit nacional. Ju e dini që Lidha Demokratike e Kosovës, deputetët e Lidhës Demokratike të Kosovës, shumica atyre i kanë aprovu marrëveshjen e 2013. Po jo vetëm ata, kanë aprovu edhe deputetët e AK-s, po gjithashtu edhe deputetët po mendoj edhe deputetët e nismës në atë kohë kanë qenë pjesë e PDK-s, e cila ka qenë në udhëheqje të qeverisë. Ju e ftoni opozitën të bashkangjitet përsëri? Unë e ftoj, ne e kem ftu opozitën, kryeministri ka ftu opozitën në vazhdimsi që të bashkangjitet edhe në këtë, po edhe çështjen e demarkacionit. Pra, ne vazhdimsi kem bënë kërkesë tillë, fillimisht është qëllimi fillimisht për shkak për demarkacionin ka qenë që në komisionin ekzistues shtetëror të hyjnë ekspertët e opozitës, po ata kanë refuzuar. Atëherë është ardhur me një opcion tjetër, një komision miks ndërkombëtar, edhe ai soprano. Unë besoj që qëllimi i opozitës nuk ka qenë vërtet bashkëpunimi. Qëllimi i opozitës që nga fillimi ka qenë përmbysja e pushtetit dhe atë fatkeqësisht me mjetet të ndryshme. Mirë, kujme tek opozita, po kalojmë tek çështja tjetër, tek problemi i vizave, po kalon viti, kosovarët ende pa liberalizim vizash, kosovarët ende duhet të shtyhen tek ambasadat në fakt për të marrë një vizë dhe për të prekur pjesën e Schengenit. Është një deklaratë shefit grupit parlamentar të Aleancës për Armërinë e Kosovës, pa Lekaj, i cili thotë se BE-ja duhet ta shkarkojë qeverinë e Kosovës për shkak të mos liberalizimit të vizave, dhe ky është reagimi i Lekajt që vjen edhe në adresë të Klan Kosovës si përgjigjen e zotit Lekaj. Ju e patë çka tha Ernest Reichel sot, deklaratën e tina. Ishte ambasadori i Gjermanisë në Kosovë dhe zyrtari i lartë në Ministrinë e Punëve të Jashtme në Gjermani. Një përgjegjës edhe për Ballkanin përgjithësi, ai tha që fajin duhet ta kërkonit ata që po refuzojnë ta aprovojnë demarkacionin, pra ratifikojnë demarkacionin, edhe pse komisionet ndërkombëtare kanë verifikuar që demarkacioni si i tillë është i saktë. Pra, kur flitet për kush duhet të shkarkohet, vërtet, sepse duhet të bëjmë një lidhje ndarëse mes qeverisjes dhe çështjeve të cilat janë çështje të interesit madhor apo nacional. Qeverisë me 61 vota. Edhe ne nuk e kemi atë problem. Se ke pas asnjëherë atë problem. Pra ne kemi votat për të qeverisë. 2/3 jenë të parapara si konsensus.
pra konsensus nacional. Po ju e keni bërë një koalicion të madh, për të mos patur shumë nevojë për një gjë tjetër. Interesin e shtetit të Kosovës duhet ta respektojnë edhe ta avancojnë më mirë lista serbe se sa opozita. Mua atë po them, se këto vazhdimisht nuk e thash. Unë nuk e thash, po ju kanë qenë numrat, shumë numra, shumë se 80 numra. Dhe vazhdimisht ka qenë akuza në adresë të opozitës se opozita po e pengon liberalizimin e vizave për shkak demarkacionit. Po demarkacioni është kundërshtuar edhe nga opozita, zoti Gecaj. Nga shumë deputet lidhës demokratike. Ka disa deputet. Goxha shumë. Disa deputet. Shqiptari nuk janë goxha shumë, sepse ashtu u fol që edhe në çështjen e votës për presidentin e Republikës Kosovës, po kur erdhi puna, deputetët votuan për. Pra edhe presidenti kaloi, u bën të 80 vota. Aty është ndryshe situata. Po, nuk është ndryshe fare, sepse unë besoj që në kuadër të deputetëve të Lidhës Demokratike të Kosovës ka pas më shumë hezitim që të votojnë presidentin Thaçi se sa që ka për demarkacionin. Për demarkacionin janë disa deputet, kryesisht të anës së Dugaxhinit, të cilët fatkesisht, unë them fatkesisht, disa prej tyre i frigohen edhe çështjes së votës në të ardhmen, sepse deri tash kemi disa institucione kredibile të cilat kanë verifikuar që kjo vijë vërtet është e saktë. Edhe ne dim që pa listën sërbe dhe ose pa deputetet e opozitës, kjo nuk mund të kaloj, sepse lista sërbe së bashku me deputetet e opozitës bëjnë 41 vota. Pra po të ishin gjithë tjertë, për ne nuk do t'i kishim, sepse do t'i kishim 79 vota. Suma sumarum, kosovarët betën betën ende me viza edhe këtë vit. Po tash, mua aty, po qëndrën, sepse tash dikush, posaçisht në media, shoqëria civile, po edhe zërët nga opozita, kërkojnë që për këtë ta fajsojnë qeverinë. Jo. Për këto çështje ka përgjegjësi kryesore, zoti Gecaj. Për këto çështje kërkohet konsensus. Po, qeveria ka përgjegjësi kryesore dhe kur i ka 80 sa numra, si ka të sa numra, sepse ka listën sërbe ka jashtë. Edhe nuk mund të presim na që lista sërbe të mbrojë interesin gjyqtarë të Republikës Kosovës më mirë se sa partitë politike shqiptare të opozitës. Pra, ajo që ka po thuhet vazhdimisht me këto pyetje, po edhe me pyetje të vazhdueshme që i kam në Facebook, është që ne duhet të presim që lista sërbe të jetë më konstruktive se sa aleanca për ardhurimin Si do ta bindni listën sërbe që të jetë konstruktive? Ne jemi ka bisedojmë me listën sërbe. Unë besoj që lista sërbe herë do kur do të kthehet në kuvend. Megjithatë, frigohem që kur ata të kthehen, ndoshta do të jetë vonë për liberalizimin e vizave për vitin hershëm, sepse ju e dini që vitin hershëm disa shtete shumë të rëndësishme të Bashkimit Evropian hynë në ciklet zgjedhore, siç është Gjermania, Franca, po edhe disa shtete tjera. Dhe në një situatë të tillë është shumë vështirë të pritet që do të ketë përkrahje të gjitha atyre shteteve për liberalizimin e vizave. Kështu që ne vërtet këtë muaj e kem kohën e fundit që të reflektojmë. Opozita të reflektoj, sepse është interes madhor i qytetarëve të Republikës Kosovës që kjo të ndodhë, që qytetarët e Republikës Kosovës mos të jenë të vetmit shtetas të cilët nuk kanë drejt lëvizje në Bashkimin Evropian. A ekziston një plan, në fakt, zoti Gecaj, kur do të hidhet në votim demarkacioni përsëri? A ekziston diskutime ndërmjet opozitës dhe pozitës për këtë çështje? Plani është shumë i saktë. Atë moment që ne i sigurojmë 80 vota, ne do ta hedhim në votim. Pra ne jemi duke biseduar me listën sërbe, unë posaçërisht unë jam vazhdimisht në kontakt me ta, ndërsa në lidhje me bisedimet me opozitën janë përgjegjës individ tjerë, sepse unë nuk jam kuvend, nuk jam pjesë e kuvendit, pra është Po ju keni qenë i përfshirë me do të thotë negociatët me listën sërbe, apo jo? Unë e flas me listën sërbe vazhdimisht. Apo kushtohet demarkacioni me çështjen e asociacionit, zoti Gecaj? Jo, ne nuk kam thënë edhe më herët, ka thënë edhe kryeministri, nuk lejojmë kushzim të demarkacionit me asnjë çështje. Po është kjo tentative tyre, është kjo tentative e përfaqësuar të listës. Jo, deri tash nuk kem pas një arsyeja pse ata nuk kanë qenë atë ditë që ne kem besuar që i kem votat. Pra kem besuar që i kem votat edhe në LDK dhe në PDK të mjaftueshme që të kalojmë, po s'ka ardhur lista sërbe, ju e dini. Ata na kanë thonë publikisht që arsyeja pse s'ka ardhur atë ditë kanë qenë arsyeja sigurisë për shkak të gjithë atyre kërcënimeve të cilat janë bërë nga ana e opozitës, posaçërisht nga lëvizja anarkiste e vetëvendosjes. Pse e quani kështu, zoti Gecaj? Sepse është lëvizje anarkiste. Unë besoj që është lëvizje me të gjitha mënyrat, metodat e funksionimit të tyre janë anarkiste. Po nuk e quan kështu askush që është lëvizje anarkiste në statut, ata jo që në fakt se kanë që se kanë. Po se quan askush përveç juve. Pse?
tash ajo është çështje e individëve të tjerë, po unë një subjekt i cili përdor metoda anarkiste, unë i quaj anarkista, është drejtë e imja që ta bëj këtë dhe unë vazhdoj ta them. Kemi parë vazhdimisht që ju keni qenë i përfshirë në një betejë me subjektin aktualisht më të madh opozitar, është kjo një detyrë që i është ngarkuar juve? Jo, siç unë sot keni pa disa betejë po e quaj kështu. Sot keni pa disa postime ose keni kthyer në Facebook, cilat kanë quasi bëjnë me akër. Unë për mua gjitha partitë politike janë rival politikë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Edhe unë nuk e kom gjujt asnjë aktivist vetvendos me vej, me koktejl Molotov, nuk ja kom kallë veturën asnjë aktivist, pra pse unë po i sulmoj ata? Unë po e përdori të drejtat time të shprehjes. E vetmja gjë që e bëj, ndërsa metodat që i kanë përdorur ata, ato janë metoda sulmuese, jo të mijat. Madje ata na janë kërcënuar edhe neve, po edhe juve mediave që do të na ngrehin zhag nëse nesër do të vinë në pushtet. Juve quajnë spioni ambasadave. Po unë tash ata duhet, nëse ju pengon, nëse aty ju pengon kontaktet e mia shumë të mira, jashtëzakonisht të mira, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe, me Gjermaninë, me Norvegjinë, me Zvicrën, me gjitha këto ambasada që unë thuja s'ka javë që nuk takohem, edhe në cilat unë besoj që avancoj shumë interesin e vendit tonë. Për shembull, po e them vetëm me qeveria zvistrane përmes komunave dhe ministrisë tonë në vit investon 20 milion euro në Republikën e Kosovës. Edhe nëse këto kontakte aty ju prekojnë, ata duhet të tregojnë se me kënd ata dëshirojnë të kontaktojnë. Unë kam punuar në ambasadën amerikane 14 vite, kam dhe vazhdoj edhe do të kem marrëdhënie jashtëzakonisht mira me ta. Unë jam shtetas britanik dhe si tillë jam edhe qytetar britanik dhe kam marrëdhënie shumë të mira kam pas edhe më herët me çdo ambasador dhe pjesëtar të asaj ambasade. Kam marrëdhënie jashtëzakonisht mira me ambasadën gjermane, sepse gjermanët janë motori i Evropës dhe pa te ne nuk mund të imagjinojmë hyrjen tonë. Kështu që unë konsideroj nder dhe privilegj që kam marrëdhënie shumë të mira me gjithë këto ambasada, ndërsa nëse ata këtë bashkëpunim jetik për Republikën e Kosovës e konsiderojnë shpionim, tregon vërtet nivelin e tyre, mendjen e tyre. Edhe ato nuk vjo pengon shumë, që spioni i ambasadave. Do duhet të gjejmë një novë tjetër për t'ju penguar. A dikur të kish pengu, nëse ti vërtet do të konsideroj që je ka bërë diçka keq me atë. Me vetë faktin që unë kam marrëdhënie jashtëzakonisht mira me shumicën e ambasadave të shteteve mike, nuk mund normalisht s'më takohem me të gjitha, sepse këtu ka shumë, po me ato kryesorët, për mua është privilegj, nuk është kurfar ofendimi, nëse ata konsiderojnë ofendim, okej, në rregull. E shihni të mundshme ndonjëherë bashkëpunimi me lëvizjen vetvendosje, zoti Gecaj? Shumë vështirë. Po unë nuk jam pe atyre që thëm kurrë në politikë, nuk kam thonë deri tash për asgjë, ka gjasa që ata të kfjellën, ka gjasa që ata vërtet unë besoj që atyre do t'ju duhet vetëm eliminimi i disa individëve nga struktura atyre udhëheqëse, kush për shembull? Cilët e marrin si për shembull Albin Kurti, Dardan Molliçaj, po edhe disa të tjerë, të cilët unë besoj që vërtet nuk janë për këtë kohë. Vetvendosje pa Albin Kurtin nuk do ketë kuptim, zoti Gecaj. Po, derisa të ketë Albin Kurta, Dardan Molliçaj aty vërtet unë është shumë të vështirë bashkëpunimin jo vetëm të KlanKosovës me ta, po cilës do parti politike me ta, unë ju e pa që u bë ajo. Shumë kënd jo vetëm në vend, për arsye se ata janë subjekt më i madh politik opozita bashkuar para se marrë pushtetin për çao. Pse? Sepse me ta është vështirë të bashkunohet. Pra ata u bashkuan për një interes, një përmbysje edhe fatkeqësisht hyn në lojën e vetvendosjes edhe këto dy parti tjera. Edhe në një moment të caktuar u shkputën me ta, sepse është shumë vështirë të bashkëpunohet me ta madje në opozitë. Po para mendoje po të ishin pushtet me ta. Po nga vetvendosja vjen edhe Shpend Ahmeti, i cili u zgjodh në 28 zyrtarët politik evropian, në fakt më me ndikim nga politika një ditë më parë. Kjo ishte një lloj testi, nuk ishte vërtet një ndër liderët më me ndikim, sepse në atë listë për shembull nuk është kancelare Merkel, që është lidera me ndikim botëror. Pra nëse ajo nuk është atisht, nuk po flasim për liderët. Ju po kontestoni atë listë? Jo, unë se kom kontestu, po shiqoni dje ka qenë një artikull shumë interesant në Expressus që marrë me këtë punë çështje, me këtë çështje fare, me thonë të drejtën, sepse s'm ka lënë përshtypje hiç. Megjithatë është një artikull dje ka qenë në Express, i cili shpjegon që ajo vërtet ishte një lloj testimi se a do të mundet ky njeri apo këta njerëz që i kanë identifikuar ata që të jenë elemente ndryshimi. Vetë fakti që kancellaria Merkel
nuk është aty, tregon që nuk flitet për liderët me ndikim. Sepse lider me ndikim, unë besoj që tash ndoshta përkohësisht, derisa të adaptohet presidenti amerikan në pozicionin e tij, ndoshta tash për tash është lidera me ndikim botërore. Pra ju po e merrni me rezervë këtë. Shumë me rezervë, po. Po e merrni me rezervë. Ndërtrave që posaçërisht kur e shes se çka ka ndodhur në Prishtinë. Pra nuk ka pas kur farë zhvillime të jashtëzakonshme që një kryetar i Prishtinës të konsiderohet lider me ndikim. Nuk ka patur korrupsion, zoti Gecaj. Nuk ka patur korrupsion, nuk ka patur dosje. Ku pe dini ju? Deri tani e dim atë çfarë dihet. Dosje. Po. Shqiptari gjithmonë u përmend këto dosje. Unë shqiptari, unë kam shkuar në ministri. Edhe kom marrë ministri. Nëse kisha desht për ministrat e kalum, kisha nisë dosje për çdo veprimtari që kanë zhvilluar ata. Është çështje e prokurorisë dhe gjykatës, pastaj vendosin a ka diçka. Keni partner koalicioni se bëni dot ata. Ta kanë ngritur dosje sa për media. Zoti Gecaj, se bëni dot për arsye se i keni partner koalicioni. Jo, e bëj. Unë e bëj edhe po t'ishte. Ka bërë askush deri më tani. Po t'ishte zyrtari i Lidhjes Demokratike të Kosovës se e di që e ka shkel ligjin e bëj. Ju garantoj, ju siguroj. Edhe ju mund të pyetni edhe në ministri, unë kam kërkuar që çdo çështye e cila është shkelje ligjore të dërgohet në prokurori. Tash jemi duke përgatitur një lan me çun prokurori që mund të ketë elemente të keqbërjes. Lan prokurori po përgatitni. Tani. Është përgatit. Vërtet zia o përgatit o shku, po për kë është kjo? Ose për çfarë është? Nuk jam i sigurt, më është më është thonë që ka një problem, edhe tash me sa duket ajo duhet shkoj përmes Ministrisë së Drejtësisë. Është i përfshin ndonjë zyrtar i lartë? Jo, është jashtë Ministrisë. Pra nuk këto fakt çështja e dosjeve, ato janë dosje të cilat janë krijuar nga individ brenda. Unë kam thënë para do dite, nga raporti i auditorit të përgjithshëm. Është konstatu, nuk jam i sigurt tash numrin, se e kom pas edhe ato kom pas në një postim time në Facebook, dikun nga raporti i auditorit të përgjithshëm e shif që dikun rreth 270 individ janë punësuar me kontrata të përkohshme në komunën e Prishtinës. Unë jo them në ministrinë tonë që nga koha kur unë jam aty që 2 vite, vetëm 2 vetë janë punësuar me kontrata të përkohshme. Dhe kjo është keq përdorim? Po, si çani, arsyeja pse ekziston kontrata e vepra apo kontrata përkohshme punës është se për shembull nëse ne projekti demos vitran me cilën ne bashkëpunojmë, na jep në atë projekt ne na duhet një staf shtesë i përkohshëm derisa të kryhet ai projekt, atëherë ne angazhojmë një person ose 2 derisa të kryhet. Ose nëse dikush për shembull nëse ke pas një individ i cili ka shkuar në pushim shtatzanis apo çka do tjetër, edhe duhet ta avancojmë derisa të kthehet. Pra kjo është e paraportuar për raste të jashtëzakonshme. Jo të punësohen 270 vetë. Pra unë kam quajtur këto pronto e vetvendosjes. Ata kanë punësuar këtu militantët e tyre ose militantët të cilët oni quaj shumë shpesh keni dëgjuar brigadat e kuqe. Mirë, nuk e kemi vetvendosjen këtu, nuk e kam parë edhe në debat me ta pse. Ka pas debate me ta. Ke pasur debate, po jo më. Po se vlen bara qëranë vërtet me dalë me ta mund debat. Si keni punët me koalicionin, me Partinë Demokratike të Kosovës, zoti Gecaj, u falën opsionet mundshme, jo zgjedhjet parakohshme, jo ftohje marrëdhëniesh, jo probleme rreth buxhetit, nëse është aprovuar buxheti ka zëra kundër. Ka patur edhe komente se mund të jetë koalicioni në ftohje të marrëdhënieve sipër. Cila është e vërteta? E vërteta është edhe këto, kam thonë, për këtë çështje deklaruar disa herë deri tash. Edhe në vazhdimsi e thonë që nuk ka absolutisht asnjë problem i natyrës së prishjes së koalicionit. Nuk ka asnjë indikacion nga përfaqësuesët përgjegjës të këtyre 2 partive që vërtet ka indikacione të prishjes së koalicionit. Edhe nuk ka diskutim në organet të këtyre 2 partive që përprishjen. Tash individ, ne kemi individ në anën e partisë tonë që vazhdimisht kanë qenë kundër këtij koalicioni. Ka patur nga fillimi, po. Kemi 10 deputetë që kanë votuar kundër kryeministrit Mustafa për shkak se nuk kanë pajtuar për këtë koalicion. Kështu që është plotësisht normale që edhe në anën tjetër të ketë 2, 3, 4 sa kanë dalë kundër këtij koalicioni. Unë nuk e shoh këtë si indikacion që vërtet do të shkojmë në zgjedhje.
Çështja e buxhetit, normalisht që çështja e buxhetit janë çështje diskutimet të rreth buxhetit, janë diskutime të nxehta gjithherë. Çdo mandat kanë qenë diskutime të nxehta, edhe jo vetëm ne, po edhe në shtetet tjera. Pra, si në Gjermani, si në Britani të Madhe, si në Kongresin Amerikan. Çështja e buxhetit është çështja më e nxehtë. Pra koalicioni me PD-n po shkon për merak, kështu po e thoni ju. Shqari, unë e kom thonë vazhdimësi edhe po rreth kësaj edhe një herë, ne në skenën politike kosovare, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidha Demokratike e Kosovës janë rivalet kryesor. Edhe do të vazhdojnë të jenë rivalet kryesor edhe të tardhme. Rivalet kryesor duke bashkëqeverisur vazhdimisht. Megjithatë, ne kemi një marrëveshje të cilën e respektojmë, kemi një marrëveshje të qeverisjes, të cilën jemi ka respektojmë, edhe ajo zbatimi i asaj marrëveshje ka shkon aq shumë mirë. Nëse nuk ka viza, nuk ka demarkacion, problemi i asociacionit, problemi me listën sërbe, janë këta probleme shumë të mëdha. Pse duhet funksionoj kjo qeveri? As duhet këtë zgjedhje për të kërkuar edhe një herë legitimitetin e qytetarëve? Ne kemi vota me qeverisë. Ti mjaftuar, ne na vjen 60 vota me qeverisë. Ne këto që ka po i thuni, do të jenë problem edhe nëse ndrohet qeveria e herë. Pezom që kemi zgjedhje edhe ne dalim në opozitë. As ata, as qeveria e ardhshme nuk do të mund t'i aprovoj këto po bashkëpunimin e Lidhës Demokratike të Kosovës. Pra, këto janë çështje që po i përmend, janë çështje të konsensusit. Nëse nuk kem konsensus tash, pse mendoni që do të kem konsensus pas zgjedhjeve tashme? Jo. Këto do vijë edhe gjykata speciale në vitin Po gjykata speciale është çështje e kryme. Institucionet e Republikës Kosovës e kanë kryer punën e vet para gjykatë. Tash është çështje e asaj gjykate që kur ata janë të gatshëm që të fillojnë procedurat e tyre në Republikën e Kosovës, të gjithë literet kryesor kanë theksuar që ne nuk kem arsye të frigohem nga kjo gjykatë. Faleminderit shumë zoti Gecaj që ishe me mua sot. Jeni të mirë se ardhur. Faleminderit dhe ju shikues nderuar të Klanit që keni qëndruar me neve deri në këto momente. Ju rikujtoj se gjatë vikendit dhe sonte në fakt me fillim me zonën e debatit, Klan Kosova do ketë një fokus të veçantë për zgjedhjet në Maqedoninë, do shihemi edhe me lidhje të drejtë për drejtë apo me debate nga atje. Mirëmbëjtje. Ky emision mundsohet nga Pepe Vajpeshku.